Gramoz Ruçi jep live dorëheqjen nga Partia Socialiste, lë dhe mandatin e deputetit. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi dha sot dorëheqjen nga të gjitha funksionet në Partinë Socialiste. Ai thotë se deklaron fundin e maratonës politike prej 3 dekadash. Dua të bëj një komunikim me ju. Kur u nisa rrugëtimin tim të kësaj maratone të gjatë prej 3 dekadash politike, 30 vjeçarët që janë në këtë kongres s'kishin lindur akoma. Kur nisa këtë rrugëtim 5 vjeçarët e 91-shit sot janë 35 vjeç. Kur u nisa këtë rrugëtim 10 vjeçarët janë 40 vjeç dhe janë me shumicë këtu. Kur u nisa udhëtimin tim adoleshentët 15 vjeçar janë 45 vjeç dhe janë përthama e Partisë Socialiste. Natyrshëm gjatë këtij mandati që po përfundoi me mua ka bashkëtuar një pyetje. Unë, Gramoz Ruçi, deklaroj fundin e maratonës politike. Pasi çdo start ka dhe finish. Prandaj miqtë e mi kam zgjedhur sot se s'ka më mirë se sa 30 vjetori i Partisë Socialiste. Tha Ruçi.